100%. Aja prap se prap trathi është. Për kushtimin të dikush tjetër. Pa hiri ka ndodhë. Bo tjetër. Fantasia. E bo prap ky. Kë bo prap pa hiri. O po me tjetër. Se pa hiri një bëna. Po dhe njëri që e bo një hera ky shkon. E bo prap. Po kjo është pa hiri. E ka që fijet. Me kry mardhënja është normal që trathis. Ajo është rastie mirë fillt. Sa ti po kryr marrdhënie po zhvishesh po krye ke menju mirë një tu vepru, kurse puthja është çik më ndryshe me nën. E po mund tolerohet, mund të. Mund të pastaj ka nuk është rastie mirë fillt. Fut tek puthja te xhelozia. Se ke plot artista që puthen për pjesë të artit. Unë atë po i thoja, nuk tek puthja nuk është rastie. Unë nuk e quaj rastie. Po mi pas e ke bërë pa emocion, pa ndjenjë. Po edhe dy aktor ku puthen, puthen se kanë. Po pra, nuk e quaj rastie, nuk e quaj rastie puthja. Nuk e quaj trasti, un personalisht. Aktor. Nuk është trasti mirë fill. Aktor shpërblehen për atë punë, ka dalë. Për çfarë e kam në aktor? Ti mos e krahaso vetëm me aktorin. Sa do ti nëse dalë bën rolin e aktorit, paguhesh për çfarë është tjetër se an. A më dalë ndryshe është aktori, ndryshe je ti. Unë kam bler puthjen. Qysh e kam bler? E kam bler. Nëse ti je aktor, ti lejohet me bose për çfarë ti emrin aktor. Un paguaj. Ja, ka dalë. Kishë marrë vetë. Ka dalë, ka dalë. Mos u dalë. E zëj mua jam keq nga ana financiare dhe një grua rreth një moshe të saktuar më front për të kryer marrëdhënie me të në kundrejt një shumë parash. Edhe unë jam detyruar me bë për shkak të shumës. Si e konsideron ti këtë? A quhet rastësi? Po. Po. Se falti as këtë gjë? Jo. Jo. Pse se mund me gjetë zgjidhje tjetër? Ka zgjidhje. Po, nuk është zgjidhje me dalë me tani. Po, po, nuk është zgjidhje kjo. Alion, pse po thu pra ata aktorë të ndryshë? Po aktorë, çore kur jeti aktor, veç pak. Ti je aktor, ti e ki qatë rolin tënd, edhe ta shpjegon regjisorit, ta te ki qatë rolin tënd. Rol, na në bret, edhe, kur ta kryshti atë të e din që ki me bo që atën, se e ki vetë rolin aktorit, ama unë e vetën tash, unë edhe me dollë me më pagu dikosh, unë s'jam aktor, nesër me më zonë për shambull kër e bëj një burë, me më diktu burë jam ose me më po burë jam, nuk me me thonë në, unë jam njëtë si aktori, se kjo s'ko lehe heq. Ve qka nëse... Amo, mund të bosh, amo s'jam. Ve qka ka një... Po dalim shumë ajo. Alion, nëse nesër ti kështë pas partnerin me profesion aktor? S'ko shantë. Se le, me dollë më, me botë si... Jo, jo, vetë. As hipotetik ishtë asesh. Bja një person që bo aki, as kur se ke bëtu, as kur se ke gru, largohet për... Pja ti roli. Jo, adin cili... Bëj vëdëm drama. Adin cili ke mesajë jem. Mesajë jem ka që, në karen si a je sportist, a je aktor, a je këngëtar, a shfar, dhe më thonë, ku ndodhesh ti në pjesën e showbizit. Po jo, unë se pranoj që to, ok, Andi, se të dhe e komenimin e vetë. Oshë një farë showbizit, oshë një farë ftyre publiku, edhe aktori, edhe këngëtori e vetë. Po në fund fundit, krejtë dhe ata e kanë pjesën e jetës familjare. Po, ok, e kanë.